Hey, shuk, mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Avnori, po çfarë gazetar shkëshë dini që jam Avnori. Sot ka një video të shkurtë se jam të shkuar me mur trenin. Treni umik. Nesë së umik, kam edhe 8 minuta kam trenin. Shkruani në komente shuk, apo keni qef një vlog ose një video me GTA 5, e dija për sa vetë 100% krejt kanë me shkru tash në komente vlog ose GTA 5 shuk, GTA 5 është shumë mëzor me bo për mu video se s'kam internet halon shpe edhe vlogat edhe për ata e kam mëzor se s'po mojmë i qitë online se është shumë t'gota që zë cene edhe ose a do një këshu naj challenge ose naj video normale ose shkru një komente që qëfarë dhja keni këshu që kjo video që të do shto me thonë shkoni edhe një Instagram bëmë një follow aty i kom bo goti 5 ju 4600 followa këshu që lemë një follow aty një Instagram se aty jam shumë aktiv këshu që kush ma jep një shotot në Instagram ja jep edhe une e bëj screenshot ato edhe qes në story kështu që nëse dëni me konë storyt mija veç jep ma një shotot edhe ju qes në story qëto do shumë e thonë që kje këhe video edhe shkruni komita e një të e këqyrë Boruto ose Naruto Shippuden ja ka njës Boruto po Boruto ka më bot tjeper anime e fort kush se në gjithë qka është Boruto letë qëkon, letë akëshyrë se është qëmë e furtë shukë animo këta që janë kështu 10 jetë deri 16 jetë letë akëshyrë në gjithë qysh Boruto, Naruto Shippuden në është në shukë është njëjtë si kur Dragon Ball unë përqena më ma shumë nëjse dhe që ke viru shole ka përqy nëjse ka përqy le një like bo në share veç për gute këmë bo qëtë video sa për me post sot video sa për me qit një video sot lene një subscribe të ngë miro poshnje dhe lene një like nëse doni mëse bëni heq dhe shta mundim që të herë mi bollet vloj ka pise këni